Mirëseerdhët edhe këtë të shtunë në një katë më lartë. Jemi në programin e fundjavës, programin in ku ju jeni ja gjithkohës akoma edhe më të shpesht, më të shumë dhe unë për këtë jam pa fundi knaqur, ashtu si që duaj që personajët që vinë këtu të zhurmojnë për 1 milion arsye. Po ama, Genta Gjarpi, 1 milion janë pak, zhurmojnë edhe për 10 milion të tjera. Ka ardhur me e veshur se kur për të sfiduar të gjithve që nuk ka asgjë për të nxjerr, është operuar, ka hequr edhe silikonin edhe gjithçka tjetër. I hoqa dhe buzët, të gjitha. Nuk ka dhënë as qerpik, fare. Mirë se më erdhe. Mirë se të gjeta. Kënaqësi. Edhe për mua. Kontaktova me një djalë që s'ja themi emrin e zbrojmë pak më vonë, tha nuk do. E shkova në Instagram, nuk e gjeta. Gjithë njerëzit e portalet po thonin diçka ka ndodhur me Gentën. A mund ta dim në cilin shtet të botës ti u arratisë? Isha në Maldive me atë të dashurin tim, imagjina. Unë ziva pak që të pija kështu. Ja, e mbylla, faktikisht dhe për ty po e hap. Okay. Për sëre, që ta shofin njerëzit që unë jam këtu me ty. Edhe thash, pak pushimi duhet të gjithve. Mua më duhet qik më shumë pushim se të tjerët, se edhe unë lo, u lo dhe shumë psikologikisht. Po pas taj thash, s'ka birë nënë dhe birë nënë të mbëjmë atë mbyllë Instagramin, e ka të ndikush tjetër. Ti ke thënë s'ka birë ku... Jemi brenda. E ka të ndikush tjetër, po. Ka i shumë të mërzitën? Po, kësaj radhe po, shumë. Jo mua. Njerëzit më të afër të mi, e kupton? Se në fakt, impakti për ne, për personajët e ekranit, ata nuk e mendojnë që ka familjare të afër dhe gjene parë mund të shkruajnë gjërat më negativet mund të shme. Edhe i shkojnë edhe në veshë, kupton se tani interneti ka gjyshi, gjyshi atë gjithë smartphone dhe i shkojnë edhe i shkojnë në mënyrën më të keqe të mund të shme. E kupton? I filtrojnë aq i nuk i filtrojnë, domethënë i çojnë aq keq sa tani ti je një personazh nga një reality i cili ka vite e shekuj që ka mbaruar, se më duket sikur është gjëruar. Asun vetëm se mbaj mend kur po. Sikur është bërë në 1980-ën, po je nga ato personazhe që rivjen her pas here në fokus të gjithëve me dëshirën. Mos sepse më duan. Me dëshirën tënde, me dëshirën e të tjerëve, edhe të njerëzve që të duan dhe s'të duan, po ti si e ke gjykuar sepse të duan, sepse duan të atakojnë për 1 milion arsye? Po lexoja disa komente faktikisht. Kush është kjo? Kjo s'është askush, jo s'është kështu. Pa i që komenton atë, pse merret me mua? S'ka grua, s'ka kalamaj, s'ka burr. E shef, ata që s'më duan më kanë sjell këtu te ty. Diku tjetër, e kupton se unë këtë shpjegimi, ja, po ka dhe njerëz që më duan, edhe faktikisht kur e kam mbyllë Instagramin, shumë njerëz që edhe nuk i njoh nga afër, pse mbyllë. Sepse edhe vini aty është edhe ky kurioziteti i madh tani në 2018-ën për të parë se çfarë bën, se ti nuk e dhe foto, le të themi kështu, në një ditë të bukur Tirane, po se ekspozon format tuaj që i ke mbuluar. Kam, mund të më thuash se i mbuluar sot të gjitha? Kam nga të gjitha llojet. Se i mbuluar sot. Po që ta shofin njerëzit që përveç kësaj kam edhe këtë. Apo jo. Dhe më pëlqen edhe kur e pash në fakt ka ardhur me një shoqën e saj, kur e pash që ka ardhur e mbuluar e gjitha e zez, thash vendimi është shumë evident. Genta Gjarpi vishë dhe nuk ka për të zhveshur më. Kështu është apo? Jo, re do zhvishë. sa të ngrohet se sot të shikoj me shi. Shoj pak Instagramin e Gentës, e thotë jo Ermalu nuk publikoi vetëm foto me provocation, me provokime, po të themi. Si ka rënë bluza pak pa dashje. Këtu është pa dashje domethënë. Po këtu jemi me pushime? Normalisht. Vera që shkoj apo? Po. Okej. Dhe për këtë besoj që vjen shumë për të sepse personalia gjithmonë kuriozon, ti e di më mirë se unë. Po. Ka foto të tjera? Ja. Ha. Ka dalë në mod ky lloj kanatjerë. Unë nuk e di si quhet termi, se ju jeni të zonjat e punës. Me... Kam dalë gjasë me pamëndi aty, e kupton? Tani ti ke kuptuar që format e tua fizike shesin, zhurmojnë, ke kuptuar që jo, unë historik, edhe kur s'kam pas Instagram, jam veshur më ekstravagante se sa vishem, kam qenë edhe çik më elegante, po nuk ka pas, e kupton? Unë ndërsa tani ka, po unë prapë e bukur, jam shife edhe me golf, pesa, evoluar. Me që po më dalin këto fotot, Ina, mi hiqi nga spiti, nuk i duam. Nuk i duam se sot ka ardhur shumë e veshur. Me kë pushon ti njerë tani ta dimne? Ti je lidhur, je zidhur. Me shoqërinë. Me shoqërinë. Pa. Shoqërinë. Gjithmonë me shoqërinë. Po gjithmonë. Je nga ato pjeshkat e Instagramit që dalin gjithmonë me shoqërinë. Unë mendoj, në moshën time dhe në kohën time është turp të thua që nuk kam të dashur. Së të beson njeri, më vla.
që nuk e të dashur. Është turp të thuash që nuk kam. Jo, nuk po them që unë s'kam. Ti ke? Se dalin, vin këtu, aty thonë, jo, jo, nuk kam. Po, normal që kam. Po, si po kur i dëgjon këto gocat që thonë s'kam, edhe ndërkohë që është të kundër të atë. Dhe ndërkohë që unë ja di dhe listën. Me listë jemi rritur në shqiptarët, listë për buk, listë për të dashur, e për të dashura, po er pasere kur i dëgjon deklaratat e vajzave të Instagramit. Jo, unë nuk, se cila zgjedh çfarë të thotë edhe nuk i gjykoj, i kam shoqe, kupton, po tani njerëzit nuk janë kudallënj, shofin. Pra, ne kemi një mashkull në krah, ti po thua që je gjaj lidhur. Ai ka ndikuar që ti mbyllë Instagramin në këtë jo, ai, në këtë periudhën tani që ishe. Nuk ka Instagram kështu dhe mënyra se si ja tregojnë edhe aty. Nuk e ka qef. Mërzitet absolutisht po. Për ty është e rëndësishme që ai të vlerësoj atë të Instagramit, atë të jetës përditshme. Ai nuk di fare Instagram. Ai që ka juaj fare më duket. Jo, jo, po nuk shiqur zoti deri tani nuk është prek akoma nga këto viruset Instagram, Facebook. Çfarë ka ndodhur në Instagramin tën një gjë që të ka mërzitur pafund? Ka gjitha. Përveç breshkave, gjërat e tjera. Po, aty që do lloj gjë është të them, apo që të bëhe marim portale, dhe në njërë më vjena bi, po thoja dhe të grim, ka shumë femra që kanë më shumë djekësa se unë që zhvishën, venë veç një gjë dhe ti qka, letin djerin ato, e kupton? Tani, gjoksim, ka 6 vite kam baruar punë. Dhe vazhdon akoma. Po, nuk është nevoja ta bëjnë lajmë, se unë tani nuk të rrëgjat gjithë kohës. E mbuluar. E mbuluar. Për fati ke, kështu që nuk e të shribësh po, në të sens. Po, ka shumë gocat të tjera, le të meren me ato, le të nxjerrin ato, e kupton? Jo, e kisha, unë kam pasur disa modele këtu që më kanë thënë që tani më njerëzit janë bërë aq të dhënë pas teknologjisë, sa që edhe kërkesat e tyre janë të frikshme, ndonjëherë të llatashme. E kuptoj pikë, unë nuk është se bëj ndonjë gjë aq ekstreme sa të përfundoj njërë një ditë po, një ditë jo në kushtë gjëja me ekstreme që të kanë kërkuar ty në mesajet e Instagramit? U, nuk po i hap fare. Pse? Do hapja një faqe por. Nuk i hap i ignoroj zakonisht, se ja shumë... Ka një uri seksuale, ti mendon që njerëzit... Sidomos nuk e ditë se shumica vin nga ata nga Kosova. Me vërtet? Më pak nga shqiptarët, shumica janë nuk e di. Janë të Kosovës. Janë më të frustruar, nuk e kuptoj. Që dërgojnë foto intime të organeve gjinitale, shkojnë dhe në këtë nivel. Po, edhe unë nuk i njëroj zakonisht, ose mesajet mbaj veç ato të njështëve që njofë i njëroj. Ka pasu ndo një që e ka të pruar që ti ke menduar dhe ta denoncosh në polici? Jo, jo, i fus një blok edhe nuk ma mërë mëndja se kanë aq interes apo aq fiksim sa të vazhdojnë. Po, për ta sulmuar faqen tënde, ka arritur dikush të ta marrë? Po, dikur me Facebook-un dhe dikur un kam pas Instagramin tjetër e mbylla, ishte koha kur e mbyllje nuk e hapje më, edhe e hapa këtë tjetrin tani. Po jo, nuk. Gjë më e bukur se këto horror, okay, e morëm vesh ka një faqe pornografike në Instagramin e Gentës në mesazhet e saj. Gjë më e bukur jo që ti ke marrë për shembull të gjitha vajzat që janë aktive në Instagram. Absolutisht, prandaj të pyeta. Gjë më e bukur për shembull që ke marrë nga një ndjekës i jotë, nga një fan i jotë. Jo, zakonisht kam këtë që shkoj kudo parukeri këto. Që i merr falas. Do të thënë deri në këtë sens në Instagramin tënd ti përfiton le të themi format e clearingu të estetikës. Normal, tani kam nis faktikisht më parë kam ignoruar, po duke parë që po ecën, thash pse jo edhe unë. Dhe të mos e përdor në këtë drejtim. Unë dua të të pyes pak për Gentën në krah, për shembull, një femër si Genta, sa jepet në një lidhje? Je, varet nga ai, sa jep ai, po zakonisht unë jam shumë besnike dhe shumë korrekte. Dhe në lidhje dhe në shoqëri. Ti nuk e trajtuar asnjëherë? Ja, më kam trasuar, po jo tani, kur isha e vogë. Pyetja se po më shkruajnë kota në sikur jemi live. Sa e vogël ke trahtuar ti? Shumë, kur s'dia, nuk e dia që a ishte. Ti më ndonë që dani di, ke arritur një pjekuri ja, qofte dhe seksuale edhe për të ndërtuar një raport të shëndetshëm? Po, po. Kur nuk di e gjë më absurde që ke bërë dhe ke thënë Genta ke bërë dhe këtë? Po, kemi bërë të gjithë, thënë. Të gjithë mos ta fut në një thes, tani vaje çka ke bërë ti. Të gjitha, përveç ju seksit mashkull që jeni shumë perfekte, ju nuk bëni gabim, e kupton? Sipas mashkullit se mund duhet sillet dhe femra. Se po ti et mashkulli korrekt te femra të ndihet mirë, nuk flasim korrekt në një raport, po, korrekt raport, në normal, krevat, korrekt në të gjitha drejtime, tani në krevat, aq sa ka mundsi. Së çfarë do të bëj? Ska qa mën tjetër, e kuptoj. Ti flet me ish partnerët e tu? Me disa, dy, tre.
Pa! Ke raporte pozitive, po, gjithmonë. Nuk jemi këtë klimën që po ndave me Kastriotin, ti Kastriotit si tetë. Kastrioti është shoku im, e kuptoj, pra është shok shumë i mirë. Pse jo, nuk jam me atë që të ndahesh dhe të urresh. Si janë mëngjeset me Gentën në krah? Je ti njëri i mëngjeseve? Kam qejf të jem. Kur mundem jam. Po, e marr çik shtruar mëngjes. Në përgjithësi, gjithmonë. Shtruar në kuptimin që do një kafe, do pa. Qaj të sjellë mëngjesin krevat. E ha. Po, sjellë, sjellë. Se shohim shumë filma, janë gjithë pjesa e filmave. Kuleta e mashkullit në krahun e Gentës do të jetë me lek apo me euro? Mjafton të ketë se kemi pound. Mjafton të ketë, ë? Po tani normale. Po spati? Jo, po spati. Nuk ka një mashkull që po të mos jetë punëtor. Nuk po them ti. Ti e kupton që pyeta nuk është kaq naive, në kontekstin e materializmit jo, edhe dhënies pas. Jo, ti isha materialiste, do isha shumë më lart se sa jam tani. Ku mund të ishe nëse do të ishe materialiste? Mund të vija me atë rengjin tim të fundit, jo të mësillte shoqja këtu. Dhe pse s'e bërtë këtë zgjedhje? Kështu. Po sepse unë jam njëri që dua njeriu në rast të parë, jo gjërat materiale. Shumë kujtova të këngën zgjodha njeriu. Mendoseni pak t'ia ja këndojmë Gentën se zgjedh njeriu. A duhet kontrolloj gjë lëvizjen tënden? Jo, s'ma merë mëndja se dori me mua, s'ka kushko. Po ti, duhet të kontrolosh qofte dhe femat që i takon kështu i e bërën? Jo. Më mirë kështu, se pas te fiksohesh. Êshtë më keqë për vetën të ndë, se tjetri do vazhdoj prapë. Ku me do të se është kufiri i mashkullit të në raport me femrat e tjera? Qëfar a i nuk duhet të guzoj? Sa më shumë shoqe dhe sa më shumë liria që më mirë, mos jetë nevoja ti bëj fshehura dhe se fsheta së të shion më shumë, e kupto? Liria për ty është e bukur edhe në eksperiencën seksuale, ti je... Jo, aty... Aty s'ka shansë, jo. S'ka ndollë kur? Tani me sa di unë, a ishtë... Jo, flasë, a i ka qenë aqë modern, sa që ka thënë Genta, le të provojmë një... Jo, more... Dru? Veç mua, 2 metra femër, si unë të kërkoj a i... Se dëgjo, ne që jemi me parime shumë klasike, për disa jemi shumë të prapambetur, se ka ardhur koha e gjërave të shfrenuara. Okej, po deri te lidhja unë mendoj shumë shpirtërore për një çift edhe këto janë gjëra shumë perverse që i kemi, disa i kanë marrë nga jashtë, po nuk është mirë në një lidhje të fusësh të tretë. Më shumë se sa duhet. Më shumë se sa duhet. Ne do të shkëputemi për pak, ajo ka marrë një fustan të dytë, kjo e para ishte sa për hapjen e emisionit, të rikthehemi sërish me Gentën. Jo, thuaj publikut, flokët më duken, keqë, vetëm mankohet, ka ardhur në shtëpi dhe vetëm mankohesh. Po, më falni, jam shumë bukur. A mund t'i themi ne njerëzve çfarë kërkese më theti mua, që të lutem Ermartha mos më vendosi këpër mbi këmbë në koltukun tënd, siç e kam bërë disa. Mund të rishti more hapse nuk ri edhe kështu për shembull. Po, tani po. Jo, se jam pa geta, edhe i kam gjyrë tjetër, dhe do duke sha keqe, kupton, po... Unë zakonisht ri natën këshu, për jas ditë. Bëmi, por i edhe unë zyrtar tani me që do t'a bëjmë bisedën... Me që do t'a bëjmë bisedën zyrtare, që mendojnë ti për luftën në Sirie. Unë mendoj që paqa në botë ka më shumë për nësi. Që bëhet me këto personajet e show bizit, unë të show shpesh me këngëtare, kemi kesha mi kesha, apo? Ja. Asnjë? I njov, kam raporte shumë të mira, më pëlqenë. Kush të duket pozitive për te ekranit, që e ke njohë nga afër dhe ke thënë? Zakonisht, sidomos brezi dytë, okay. Që i njov më shumë se sa brezin që ka dalë tani, janë më të dashura, më të thjeshta, se brezi më i vogël i këngëtarve, që mendojnë se... Kush është ky brezi dytë se na... Për shembull, mirë. Ata të rinj të fare që janë 22 e poshtë ose. Mirë, ca emra për shembull. Po nuk i njoh. Edhe nuk më ngjisin. Tani un 26 vjeç dëgjoj Ferro që janë. Të të dalë një Ferro pas emisionit ty tot si nuk më dëgjon ti mua ta dëgjosh. Ja, ma ja. Ku ka kohë ai të shofi këtaj po bën mami. Ka brezi tjetër që janë të gjithë shumë të mirë. Për shembull, Cili është shumë e mirë. Shpati. Me shpatin pas që disa portale kishin guxuar, kishin thënë që edhe ti mund të kesh një raport me shpatin. Ja, s'ka. Kur të shkruajnë për personazhin që i ke miq, mërzitesh? Po, më vjen turp. Jo, nuk e kanë problem me thënë të drejtën. Dhe një, domethënë kanë ndodhur disa e nuk e kanë problem. Ata janë mësuar, jam unë ajo që jam brekur edhe jam mërzitur. Që më kulezove për shpatin qesha? Qesha, normale, qesha. Do të përqente një mashkull si shpatin? Mashkulli është shumë shok i mirë, po me një personazh publik
Jo, e? Jo. E di që nuk është, nuk janë gjërat ashtu si duken edhe do ishte shumë e vështirë. Duket që e ke provuar, ke pasur të një shkollë të një orë në kap. Jo. Por kurse ke provuar, pse flet me kaq siguri? Po, i njoh, i kam shok, njoh të dashurat e tyre. Tani kot pa lidhe. Po, jo, pra të dashurat e kujt njëti tani? E je bërë shumë serioze. Po po, që kur unë mbylla, unë mbulova kështu. Do flas veç për paqe në botë. Nëse ti do e shikoj e Gentën si jo Genta, apo dikush tjetër në Instagramin e saj, çdo mendoje për Gentën ti? E gjykon ftoht? Si do duket vetja kur e shikon? Atë mendoj, e kam menduar sinqerisht, e kam menduar. Në qoftë se do ta shikoja, tamam do më pëlqente, me një sy kështu do thoja, u bë kjo më le. E kupton? Dhe u bëre ti në fakt që unë si mendoni e bërti? Unë jam ajo që gradualisht rriten mund, rriten kërkesat e mia, rriten prioritetet. Jeta në Tiranë për shembull është e shtrenjtë për ty? Ti jeton vetëm tani apo? Po. Jeton vetëm. Po. Është shtrenjtë, po, e vështirë, po, sepse është si ti jesh emigrant. Nuk ka ndonjë ndryshim. Kush të merr në telefon? Çka ka ndesë? Tani ti hapim telefonin, kush është? Xhani. E hapi njëherë që do të thotë. Homi vipe. Gjani është, le të themi, shok. Shoku jo im, po, e kam shok fëmirie. Shok fëmirie që është i njohur si menaxher disa artistëve, i këngëtarëve në Shqipëri, edhe për Gentën kontaktova Gjanin dhe ishte jo, sepse kishte marrë një vendim drastik. Jo, i kisha thënë unë, jo, sepse ka qenë me mua kur jam mërzitur shumë për këto budalliqet e fundit. Edhe i thash po i mbyll, po të pyeti se faktikisht unë erdha këtu, po më kanë ftuar në disa vende të tjera, po nuk dua të jem aty ku më ngacmojnë më shumë se sa duhen. Nuk më pëlqen kjo moda që kanë disa gazetarë këtu. Hajde ti ngacmoje, bëje të ndjehet keq. Për mua ajo nuk është intervistë. Kur unë dalë kënaqur, edhe e kupton? Po mirë, atëherë ne me që unë jam kaq i mirë me ty dhe ti sapo e pranove kështu i re nga Kina, ne do bëjmë diçka super bombastike. Në fund të dy do zhvishemi edhe nuk ka asnjë problem. Okej. Okay. E bëjmë kështu. Okej, okay, jam dakord. Jeta e natës, po ashtu të kam parë që frekuenton shpesh, kur ti kërcen të del diçka dhe prap njerëzit merren me atë, e ke tepruar ti ndonjëherë në jetën e natës në Tiranë? Unë jam je bërë dru, ti nga nuk alkoholi? Ndoshta nuk e beson njeri, e ti shoj që ai me që unë nuk pi alkohol, nuk pi cigare, nuk e kam pirë kur. Po që piti në klabuj? Jo, ato gjën tjetër që... E pik të lëngë në qeshis, së shumë i mirë. Ka pasur raste që ti e bërë për urgjens për shumë nga... Jo, jam bërë për urgjens, po jo nga... Lërshon nga... Jam shumë e kujdeshme edhe kur dalë, e që shumë nga dojtë se kam frikë mos rëzohem, se jam rëzuar. Ti gjuan apo të gjuajnë në klabe? Mua me gjuajnë Instagram, i ta e ditë. Nga... Se lajsh do las gjë? Ndodh, po, mua jam fytyre pare, kupton, tani shojnë këta sot qka të re. Nëse ty të përqen një mashu në klabe, e kja të guzimi? Jo, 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 jo. I bëj follow në Instagram me heq, i them gabimisht, aq do a i, pas taj. Kanë njësë nëjnë lidhe kështu nga një e parë? Jo, nuk i besoj. Nuk i besoj. Më kam takuar, më kam ndodhur, që janë të rekomanduar, kanë folë, po, nuk më ka e cërë, më mirë kështu kur njifesh në situatat të tjera, nuk jam shumë pro. Po lëndët narkotike ka abuzuar? Ja. Nuk pi cigare, kështu që nuk ato nuk më tërheqin fare. Ti je zgjuar një mëngjes me një femër dhe një mashkull në të njëjtin krevat me më shumë femra apo më shumë meshkull në një krevat? Po, apo ke thënë kur dalim ndonjëherë flet e shtëpia e disa shoqeve dhe çohemi shumë njerëz njëkohësisht. A thjesht miq edhe kaq, asnjë gjë tjetër më shumë. Pa, pa. Kam dëgjuar që ti ke rrahur një femër shumë rëndësishme në një klubet e Tiranës, është e vërtetë? Po, po, e kam masakruar farë. Nuk je... Jam shumë propaqes edhe... Më tani se me këtë jam shumë propaqes. Jo, jam njeri paqësor edhe kur grizem në një shoqet e mja... Më parë, jo tani, se shoqet i kam shumë seriode dhe shumë gocat mira. Jam gjithmonë mos, unë kam halin tim se do dalë në një portal, ajde ti dëgjosh, po unë nuk jam, jam shumë kundra. Edhe jam shumë paqësore si njeri. Nuk të duket duna seksi, apo jo? Jo, jo, fare, fare. Më shkise, më bërë një vështrim shtu. Jo, fare. Po të flasë sinqerisht, edhe unë e vlerësoj, po diskutohet të paktën në media italiane që gjithmonë më shumë personazhet mblidhen, edhe mund të ketë edhe këtu një rast ku personazhet e bigut rifutën në një shtëpi. Ti do e ribëj si eksperiencë? Jo, kur. Pse? Mund edhe të ma kenë thënë, ndoshta e para. Ta kanë thënë, ta kanë propozuar? Jo, po deri diku. Pse nuk do e bëje? Ka një presion më psikologjik? Ti vuajte nga eksperjenca jote? Përveç kësaj që unë jam penduar shumë, sepse nuk e dija që do vazhdo të kaq gjatë edhe... Po familja ime nuk ka që në atë kohë, pra jo më tani që... Zjen interneti, portalet?
Nuk do e bëja edhe nuk më pëlqen. Për shembull, nëse marrim një rast imagjinar, jemi në një kat më lart e bëjmë ne këtu një big. Kë personazh nuk do doje ti të kishe nga të gjithë konkurrentët e bigut? Jo, më unë ata të bigut, ti kam kështu bukë me djathë ata. Të gjithë? Të gjithë, të gjithë. Me cilin nga meshkujt për shembull do të guxoje të bëje edhe raport seksual brenda shtëpisë? E tani mos më thuaj jo, nuk më pëlqen për zotin. Te bigut kam qenë vetësh, një fasadë edhe ca njerëz që përpiqen e përpiqen edhe nuk ja dalin. Të paktën nga bigut ta harrojnë se mund të marrin ndonjë gjë, përveç followers edhe. Asnjë gjë tjetër. Asnjë gjë tjetër, duhet të punosh vetë. S'ka lidhje. Dole që aty nis jetën, mos prit dhe mos fajso asnjë. E kam seriozisht. Jo, jo, se po të gjemë mendje ka shumë të rinj që i shikojnë me shumë adhurim këto programe. Jo, le ti shohin, po duhet të punojnë. Bigu është ajo që do njifesh, po pastaj do shumë po i peci. Okej, do shumë thot Genta dhe ne absolutisht e vështesim. Edhe më besoni sepse jam më e vjetra nga këta. Do luajmë pak tani në me që për bejtet më thej që është e stisur, ja, nuk bën nuk... bejtje, nuk do bëjmë bejtje, po është loja me gërma. Në letrat e një katë më lartë ka një gërmë, ne për 60 sekonda duhet të themi fjalët që nisi me këtë gërmë. Kush fiton? Fiton, kush humbet, zhvesh diçka. Ti nuk e përtej që rast gjë, sepse i e vetëm me një fustan. Jo, po do ta mendojmë dënimin për të bërë atë skandalin e vitit. Mund të zhvishet shoqja? Mund të zhvishet shoqja, po anojmë të gjithë. Jemi Juli gati me audion? Po thot kamera. Jemi, atër marim kartën e parë, ja të regojmë publikut, gërmën. Sa? Sex. Ja të nisi kam dalë, po. Sex. Spat. Sid. O zot. Siren. Spektak. Se me ato zoit. Sukses. Sfid. Semafor. Shoqja dëgjohet, nuk jep më sugjerime. Simite. Së fitove, më duke si s'po më vjen. Situat. Po, situat. Së mundje. Silikon. Sekret. Së vjen, më gjem një tjetë. Hajde, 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 me së. Sukses e thash, spat. Po. Ua, po nuk po më vjen, ore, smile. Smile. Sofer. Sofer, sob. Sakat. Sup. Sakat. Ku t'inge më ngeci mua? Oke, një me 0 për Gente, po t'mari me të njëra. Kur i marrë lekët? I merë lekët në fund të emisionit, shoqja ri urt ose del nga studio. Ne vazhdoj me gërmën e dytë, R dhe Nisun. Oke, unë e mora këtë më falë. Ska gjë, Ramazan. Raport. Risotto. Rot ka çkavalli. Se më prisja rotën tjetër. Roz. Rrug. Rosa. Ramazan. Që ke plotë, tha shumë Ramazanin. Rosa. Yes! Raport. E the një Rumani. Pëpse Rumanin ma more, Rusi pra, stop. Ruspie? Je, ja. Eshta ju tjetër. Respekt. Repa? Rrugë. Ua, si ka mundësion jam edhe si shkatë. Po pra, edhe në tash një riu që ka bërë të rjetën bejtë. Rrugace. Rrukola? Rrrr, nuk kam. Të tjera dhe i fitoj unë e di. Humbe, po, e zeza ti që do të gjejë në fund të emisionit. Marim gërmën e dytë. Se po bën dhe vab. Të dytën të ndën. Provoj me qimë pucët të parat njërë, me që ke umër dyerë dhe nuk ka toleranca më në këtë emision. Okej. Edhe... A, zati ma, thonjë të miqë. Të merë, mos i afroni se janë të merë. Jo, re, i kam. Vazhdoj me gërmën e radës. Ajde, Eci. Merë të radhës. Hajde. Urë. Tregoje pak se thonë njerëzit që ti imbanë urë. Okej, ura. Uragan. Ulix. Uranium. Është ajo gjëja kimike. Ultim. Ujk. Ulkon. Uri. Urif. Që ke rëndë shumë. Jo, jo. Uli. Uliberati kavanoz. Urim.
Urin. Upu. Urgji. Janë ata që janë shumë, mande nga zona jo. Për zotin. Urgji? Kam ngrënë si urgji. Po. Uri, uri. E tha shumë. Uthull. E the. Kur e thash? Për zotin e the. E the. Uthull molle. U dogjë, e para njërë sepse disa rastet ka ndemuar shoqja jote që ka emrin Erida. Erida. E dyta se na bëre lëmësishte kjo e zonës tënde fjala urgji. Që fush, urgji. Futu në thot? Google. Kur u po hasi urgji si kam, shekut. Okej. Okay. Mirë, tani ti për te që nuk e i dot asgjë. Po. Po mpa nuk bën dot. Jo se kam kraun e thyve. Për zotin. Ishte knajsi. Edhe për mua. Unë të uroj mbarësi, mos ndiko shumë nga mediat sociale, se e kam dirë që të kanë mërzitur, jetoj e jetën tënde, edhe kur të vishë e rën tjetër, në nëzindoj një gjësë, se kështu s'ka, nuk kam më lajmë. Ma bë Allah, po, do mundohem të zhvishem sa më shumë, që të flasin, të knaqen, se unë këshu, si Gjigi Hadi të kupton ti edhe gjunat, mos meren me mua. Të uroj mbarësi dhe sajrë të duash, e mi pritur në shpinë time. Faleminderit. Ne shkëputemi pak, sa ta përcjedhim këtë gjën e vogël që na mërziti dhe rikthehemi në një kat më lartë.